Rikthehemi në Adu Business dhe pjesë të tretë do të diskutojmë për lidhjen dhe sinergjinë që duhet ketë bujësia me turizmin. Dy dek të rëndësishme të ekonomisë, por që janë dukshëm në trajektore të kundërta, duke ngritur pikpyetje të shumta. Uran, ti merresh edhe me turizëm. Tani, a ka një kontradikt ndërmjet faktit që turizmin e kemi boom, 10.1 milion turist, në anën tjetër kemi bujësinë në rënje. Duket këta turistët vinë bukë me vete, e thënë më thjesht? Jo, kontradikta më mund të qykohet, por këta janë sektorë komplet të ndarë, pra nuk është që turizmi është thjesht konsumator këtu, nuk është që është nuk është. Po, prodhon që ushqehen turistët, duhet kishe shumë prodhim, duhet... Po, nuk do të thotë që mund të importohet. Janë ushqyer me import. Jo, pra janë dy sektorë të ndarë, sa do që të rritë turizmi, nuk do të thotë që shkon në proporcion me rritjen e bujësisë. Rritja e bujësisë është unë vazhdoj dhe im shoj faktit, rritja bujësis nuk është sektor që shkon djekë proporcion me një zhvillim apo me një ecurit. A është tretë për drejtë e lidhën me subvencione dhe desha të thoi edhe me të tema e pak më parë. Realisht, duke heqë me një anë dhe anën politike, ku dhjën argumentat politikë, qeveria, ku dhjën ndoshta edhe pashpunim me fermerët, me opozitët, me bizneset, du të gjenë një formë që ta filloj të ngrejnë bujësinë, pra nuk është, nuk e zhjithë në do të asne, as me qeverinë, as me emisionë. Du të gjenë një formë për të ngrejnë ta, du të akup e por që të ngrejnë. Jo, e para, ju falenderoj juve shumë se ju jeni më të zëllshmet në emisionet për bujësinë, pra ndërko që është një katrahur, është për herë të parë në 10 veçare e fundi që kemi një rënje me që ta kuptoj zëtëria që fa është rritja negative. Pra kishim rritje gjdo vit, tani nuk kemi rritje, kemi rënje ose kemi rritje negative. Pra është herë a parë dhe është një lajmë shumë problematikë, pra nuk është të diçka që ndodhë kjo, ja po ndodhë, është një katastrofë kjo. Dhe e para, zita regullë dhe një mërinë që zita problemi është ta paranojmë që është problemi. Pra problemi është e paranojmë. Dhe duhet ta kuptojmë që ha dhe ullim të lem gjdo loj debati, ta gjim zidhen si ta ngrejmë të dhe duhet ta ngrejmë. Dhe realisht duhet bëjmë diska ta ngrejmë. Zotira Paj, a duhet këtë një sinergjinë në një dy sektorëve? Pra a mund të shërbej, bujësia shru si që është, a mund të shërbej turizmi si një lokomotiv për dhe ti bërë një pyetje si ne mundëm të realizojmë dhe të përbalojmë 10.1 milion turist. Këta fermerët e paformalizuar, që produkti tyre nuk ka qeni... Nuk ka rezultuar, ka shërbyrë për këta turist. Dhe këta fermerë dhe këto dy grupime që u vajti tashmë tregut e dera, e kanë shfrytzuar këtë mundësi për agroturizmin në tërsi dhe për turizmin rural në veçanti. Ky është një ndër faktorët që ne përbaluam këtë. A do të përbalojmë do të rritje të mëteshme të kësaj, kjo është për të diskutuar, por dhe është për të diskutuar me shifra dhe me letër, dhe me lapsë për para. Po përse të kur janë këta, duke që një formal, këta vërtet mund të ushqejnë turistët, por nga nga tjetër, ekonomia, bugjeti, nuk përfitojnë, sepse janë informal. Po përfitojnë nga turizmi, nuk përfitojnë nga këta. Po pra, po duhet përfitojnë dhe nga këta dhe nga turizmi, logikisht. Formalizimi mbetet një element i rëndësishëm. Element i dytë i rëndësishëm që duhet ta theksojmë për turizmin është hedhur një strategji për agroturizmin. Është një nismë mirë, është një nismë mirë dhe është punuar mirë me këtë strategji për mendimin tim nga sa kam parë. Është punuar mirë sepse është një ndërhyrje në kohën e dur dhe është një ndërhyrje që duhet realizuar sa më parë që të jetë mundur ato çka janë propozuar aty në atë strategji. Do të bëj projekti tjetër që do të pasojë sepse është jepen shumë rrugëzgjidhje në studio. Jepen shumë rrugëzgjidhje dhe për mendimin tim kjo është një ndër ato hapat që ne duhet të hedhim pa u ndalur. Në ndihmësi. A kap sira për sinergji mes dy sektorve? Absolutisht ka, dhe po të flasësh me disa prodhues vendës, janë shumë kënaqur me trenin e turizmit, edhe për një arsye të thjesht, pasi një pjesë e mirë e turistëve huaj duan të provojnë të shijojnë produktet e vendit. Shumë ka disa prodhues vere të cilët kanë hequr dorë nga varietetet e huaja dhe kanë mbjellë tërësisht varietete autoktone dhe arrin të shesin verë me qenë shumë plare turistë të huaj, sepse ata vinë pikërisht për të shijuar produktet e vendit. Në fakt, pjesa e verës, e kam diskutuar në të studio, është një ndër produktet në cilat Shqipëria mund këtë një avantaj konkurues, deri në festivalet apo në panajiret e Francës, kishin konkuruar. E vetëm vera, po edhe vaj. Për verën nga që e diskutova për vitin e ri dhe nëzorës i një produkt që po të mbështetej, kishte mundësi konkurues, e tishtë avantaj konkurues. Kështë diskutim tjetër, po t'i këthejmë turizmit, përsa koj që pjesë ma turist dhe e kanë mentalitetin të shiojnë që të testojnë, të shiojnë produkte të vëndit, kështë një oportunitet për zhvillimet e produkte teritorit. Por, ajo që duhet kuptojmë qartës i është që nuk duhet marim një pozicion që me qënë se kemi turizmin, së në duhet bujësia.
E para, bujësia ka të bëjë me mirë publike, siç e përmendë zoti Qarka, kemi të bëjmë me siguri kombëtare, që ka të bëjmë me standarde sigurisë ushqimore, që ka të bëjmë me cilësinë e jetës, me shëndetin tonë, dhe ka të bëjmë me sigurimin e bazës ushqimit. Në momentet vështira siç ishte lufta e Ukrainës, ose fillesa e lufta e Ukrainës, ne ishim të pa mbrojtur sepse ishim shumë të varur nga importet për sa i përket drejtë. Pra, kur flasim bujësinë e sigurisë kombëtare. Siguri kombëtare. Edhe një gjë tjetër që duhet, pra, dhe në këtë kontekst nuk mund të themi që kemi turizëm sa duhet bujësia. Bujësia është siguri kombëtare dhe e dyta, pastaj gjithmonë turizmi historikisht ka val. Pra nuk mund të pretendojmë, edhe për ata që mendojnë që na mjafton turizmi, nuk mund të presim përgjithësisht që turizmi do të ketë gjithmonë rritje. Ndërkohë bujësia këtu ka qenë, këtu do të jetë. Dhe një gjë tjetër që dua theksoj. Kur flasim për mbështetjen, nuk do të flasim vetëm për mbështetjen e sektorit bujësor, por dhe zhvillimin rural që është një opsion më i gjerë. Shumë persona ikin nga fshati jo vetëm se janë të pakënaqur me të ardhurat që sigurojnë nga ferma, por sepse cilësia e shërbimeve, qofshin të ofruar nga institucione publike, ka ardhur duke u përkeqësuar. Dhe nëse dikush vendos të jetojë në fshat, nuk niset vetëm se sa fitoj nga ferma, po niset edhe nga fakti se çfarë cilësie ka shkolla ku mund të shkojë fëmijët e mi. Dhe situata në cilën ndodhet fshati shqiptar është kritike. Flasim mezi presim censusin, që të kuptojmë pse sa të rinj kanë ngelur fshat, dhe prandaj është më thjesht që kur flasim për sektorin bujësor, mos flasim vetëm për mbështetjen e sektorit, por flasim për shitjen rural sepse janë të kërkon lidhje le të themi të brezave me fshatin. Atë ndërlidhur sepse po ikur rinia ikën jo vetëm prej tarë, por nga që s'ka shërbime, nuk ka kushte, nuk ka shkolla për fëmijët e tyre dhe po ikur rinia pastaj edhe bujësia që don. Qartë, sepse është do vit ciklisht që duhet jenë ata. Zoti Sharka. Turizëm, bujësi. A mund të shërbej turizmi për të tërhequr dhe bujësin? Absolutisht janë në sinergji të... Askush nuk mund të më hante sinergjin me disë, sepse edhe vetë kur shkojmë diku, jemi të prirur të konsumojmë produktet e vendit. Dhe çdo turist që vjen në Shqipëri, e shqiprirur të konsumojmë produktet e vendit. Dhe ne duhet të projektojmë dhe të adaptojmë bujësinë shqiptare, atë që tha dhe zoti Rapa, në sezonët që të prodhojë edhe për turizmin, por të prodhojë edhe për sigurinë kombëtare. Problemi është që rënje konsumit, nga dhënat e sajtë që ka dhe rënje konsumit që vjen edhe nga ika e popullsisë shqiptare, por të regon që edhe turizmi, ajo shifra 10 milion nuk është efektive, se përse është konsumi vogël dhe pasiron. Por turizm, pa bujësi, Shqipëri nuk mund të kemi. Sa do turizm militar të bësh edhe të për turizm zhvilluar, pa bujësi nuk shkojnë.